Shqipëria dhe Luksemburgu janë dy shtetet që Organizata Botërore e Shëndetësisë rendit me intensitet shumë të lartë të gripit në Europë. Rreth 23.500 raste ka regjistruar Instituti i Shëndetit Publik me infeksione në rrugët e sipërme të frymarrjes këtë javë, ndërkohë që mjekët thonë se shumë pacientë kanë shfaqur komplikacione. Një pjesë të madhe të rasteve kemi pasur komplikacione të rrugëve të poshtme të frymarrjes, pra kemi pasur grip apo sindrom gripale të shoqëruar me pneumoni dhe me bronkopneumoni, por dhe raste të suspektuara dhe të evidentuara për encefalite. Por fatmirësisht ne deri tani nuk kemi humbje jete dhe si thua situata është nën kontroll. Kjo pasi ndryshe nga viti i shkuar në vend po qarkullojnë 4 viruse, dy të tipit A, H1N1 dhe H3N3 dhe dy të tipit B, ndërkohë vaksina, thon mjekët, nuk ka shfaqur efektivitetin e pritshëm. Këtë vit është pak më lart numri rasteve dhe komplikacionet janë më të shtuara edhe për një arsye tjetër, sepse vaksina e aplikuar për të mbrojtur apo për të parandaluar gripin këtë vit së pari nuk ka pasur 4 komponente. Një virus të gripit B e ka pasur jo të përfshirë në të, dhe efikasiteti i vaksinës këtë vit ka qenë i ulët, diku ke 35%, pra ndërkohë që neve presim të ketë një mbrojtje mbi 65% nga vaksina. Spitalet universitare në Europë kanë nisur një analistë detajuar për këtë, ndërkohë që mjekët në vendin tonë parashikojnë rënje të numrit të sëmurëve vetëm në fund të muajit dhe i apelojnë që situata të mos neglizhohet. Mos frekuentimi i spitaleve vend e pa vend, sepse këtu është mundësia më e madhe për të në kontakt me virusin. Ka rrufë, ka dhimbje koke, ka temperaturë, ka dhimbje gjoksi, dobësi trupore e tjera. Lëngje dhe antipiretikët janë të rekomanduara maksimalisht për të mbajtur nën kontroll gjendjen shëndetësore të tij, dhe nëse kjo situatë zgjat mbi 2-3 ditë, atëherë ti drejtohet mjeku të familjes. Ndryshe nga sa ishte parashikuar, fillimi i epidemisë së gripit përfshiu vendin rreth 2 javë më vonë, arsye kjo që mjekët mendojnë se ai do të jetë i pranishëm deri gjysmën e muajit mars.